mund të shtrihesh pesi ose mund të çojmë për mbys. Kur kemi këtë pjesën, pjesën lombare, nuk e di se nëse qëndron dot, nuk qëndron dot, po mirë. Ja. Ua. Ja, unë vetëm ta ndihmoj pak pesin, po. Ja, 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 ja. Pesi të ndihmoj pak këtu. Ah, po dhe shumë mirë. Atëre, trajtimi që duhet të bëjmë tek pesi është që duhet të fokusohemi të gjithë, shikojmë këta muskuj paravertebral. Domethënë ne kemi shtuar kryqëzorët dhe kemi gjithmonë këta muskuj që janë të ngarkuar dhe po ta pesim pesin, ke ndjen dhimbje këtu në zonë kur palpoj? Jo. Fare. Jo. Po në pjesën e pesit këtu? Këtu. Aty ë? Nuk e bëra fort ë? Shiko, tani, ne dim që ai mjeshtria e fizioterapistit dhe profesioni sigurisht është... Ky qëhet... Nuk është i letë, por duat të them, kur jemi në shtëpi me njëri tjetrin për të ndihmuar në familje, na tregon, na jep 2-3 këshilla, çfarë lëvizjesh duhet të bëjmë, çfarë veprimesh duhet të bëjmë për të lehtësuar tjetrin, se ka raste që kemi parë njerëzit tanë të bllokohen nga njerë, pikësh nga dhimbja e mesit. Kur jemi kaq të bllokuar, ata që janë në shtëpi nuk mund të bëjnë diçka, sepse mund të vendet na agravojnë gjendjen. Okay. Sepse përpiqesh të bësh, e vetëm ajo mund të bëjmë është të japim një qetësues, një ibuprofen. Aha. Dhe... Dy Advil kam pirë unë tani. Po. Okay. Po, kur është një zonë të ngarkuar. Po, ja, tani kemi marrë fizioterapistin, po. Pesi nesër do jesh i flutur. Po. Inshallah. Gjithmonë bëhet ky vërsim. Dhe ajo kura farmakologjike që ka bërë pesi është një qetësim për momentin. Po, neve duhet të shikojmë dhe siç bëra këtë testin e palpimit, duhet të shikojmë që këtu kemi muskut gluteal, ose kjo zona këtu është zona që ngarkohet më shumë, sepse lidh kokën me këmbët. Dhe kur bëjmë këtë lëvizje siç e pam pesin, kishte dhimbje. Dhe kjo tregon që është acaruar dhe është e bllokuar. Domethënë, muskuti i saj në këtë zonë ka formuar spazma. Ja kontraktuar. Ndihmojmë atë që t'ia lehtësojmë këtë dhimbje pesit. Çfarë mund të bëjmë tani këtu? Në këtë trajtimi zjat nuk mund. Ti mos qesh tani, se pastaj. Trajtimi që mund të bëjmë tek pesi është duke trajtuar, sepse trajtimi duhet të jetë i ëmbël. Dhe duhet dim gjithmonë kur kemi këto lloj ngacmimesh, këto lloj simptomash, duhet të bëjmë kujdes sepse në vend të bëjmë mirë, bëjmë keq. Do shkojmë gjithmonë do lirojmë zonën gluteale. Do kapim gjithë zonën gluteale dhe në këtë rast mund të ndihmojmë me një terapi instrumentale për të zbutur dhe duke parë moshën e pesit, që të lirojmë gjithë muskujt gluteal. Ja shumë dëshirshëm dhe pesi nuk arrin dot. Prandaj duhet të jemi në klinik, sepse është ndryshe kur kemi një pacient me simptoma të tjera. Atë seanca për pesin. Jo, po i shpjegoj. Po, normale. Jesh po i shpjegoj pesit sepse ishte shumë në merak dhe për kuptuar çfarë do bëjmë. Ne do fokusohemi të lirojmë pjesën e mesit, pjesën lombare, sepse nuk mjafton vetëm ai trajtimi me ilaçe. Si të lirojmë pjesën lombare, të lirojmë këta muskuj këtu. Pse disa zona janë bllokuara, disa jo, do lirojmë dhe muskujt paravertebral, që janë këta. Jo. Në jenë pesi këta, këto dhimbje? Jo. Okej, shumë mirë. Do me thënë, me qa kuptojmë, gjithë problemi është në pjesën lombare dhe shtrihet në një këmbë, për shumë dhe bërkoni. E këmbë e majtë, po. Këtu kemi dhe një problem që kemi dhe problem të nervit sciatik. Do me thënë, kemi një lombalgji ose lomboshatalgji. Lomalgjia është vetëm dhime e mesit dhe lomboshatalgji kuna shoqërohet me një blokim të këmbës, e cila mund filloj me atë pjesën që ne çalojmë, ose ndjejmë vetëm si... Dhimje të mdhaja këtu. Ose kemi probleme me ndjeshmërinë. Dhe kur arrim në ato që janë më të rënda është ku kemi që ne çalojmë, kemi probleme motorike. Dhe në këtë rast është e këshilluar që një specialist, si do ta marrim nëse pesin që ta trajtojmë, dhe të fokusohemi në gjithë pjesën lombare. E qartë. Tani çfarë mund të bëjmë pesit në këto 5 minuta që na kanë mbetur këtu? Ta marrim një pjesë të fizioterapist. Po. Unë e shpjegova, por duhet ta kemi në klinik. Diçka tani këtu që përpara që të ketë mundësi të vitë deri atje tek ty, sepse praktikisht nuk është se ka të shumë të lehtë me ç'po shikoj. Theo pesi ndryshe? Ta ndihmojmë pak, ta ndihmojmë pak. Po. Siç janë këto pozicion këtu? Eça na qeti. Stru këtu në ansore pesi? Duhet të fillosh dietën pesi. Patjetër. Fillosh dietën. Po, dhe ma tha te doktori. Ëh, ta tha. Pesi duhet të filloj dietën dhe mbasi të kaloj pjesa e dhimbjes, atëre duhet filloj të merret me ushtrime. Edhe sport, po, duhet fillosh të bësh ca ushtrime. Po. Gjithë ditën. Të forcosh muskujt. Gjithmosha e tretë duhet të lëviz. Duhet të kem gjimnastik grupi të lëviz. E lish me pesë. Dalun 2 herë në ditë me qenin që nxjerr shëtitje. Po, mos ta mbajmë peshën kocka, të bëjmë gjithë peshën. Nuk bie se të mbajun, e lish me pesi. Jo, lëshoni shëvetën. Shëvetën. Kujdes. Jo, mos u kthe. Ja, mos u kthe. Ashtu anash. Duhet të rish pasive. Mos lëviz, thotë. Po.
Do përpiqemi t'i bëjmë një manovër që të... Sa seansa duhen të tilla në përgjithësi për të ardhur? Gjithmonë kur vin pacientët ne i themi që seansat minimal janë nga 6 deri në 10. Po gjithmonë duke parë si reagon, sepse pas zotra e timin e marim informacion, nuk janë terapit ose seansat për fund. Pa. Oh! Ishme pesi. Ides pesi. Ka shumë dhimbje okay, pesi, na duhet një... Ne, gjatë publicitetit mund të vazhdojmë të gjithë këtë. Jo, më jesme së bëjmë, sa të mbaroj. Ishme shumë dhimbje pesi. O, pesi, po duhet të ngresë. Ta përrojmë një pesi këtu, e lishme, e lishme. E shumë e serur, në duhet të klinikë. Jo, pesi do vi në klinikë edhe, ja, ne kemi fizioterapistin tani edhe ti do shkosh atje dersa të bësh mirë. Na premton? Sepse këtu nuk është... Se do të verifikojnë pastaj. Po. Pesi, pesi ne duham kështu, qiqër. Pesi do vi një, po dy terapi do të trajtojmë ne.